Qa keni harru, maj? Ta kjera dhe kjera. Në do pas të. Oj, zë! O, mi se erdhe! O, to. O, çka të kom borxh, moj? To sa më Hello! Ku jeni? A jeni mirë? Qysh jeni? A pëlqeni këtë spektakël? Urime, inshallah e gjoni burë sa ma shpejt. Faleminderit shumë, amen! E, çka keni harru? A bën me ditë? Na, u shpore të A jeni të sigurt? U kry, tha në nalë. Nuk mundesh me këshyr kamerë, po s'pas që të ka. Do më thonë, këtha në nalë në shporetin, Edhe hekur një ka. kuku, do me thonë, skandal. Dhe jemi pas pa. U kry, pra, hajde shihemi, shkoni nalë senet, edhe ku i keni mend mërë. Se po mirë kem na. Shkoni nalë në shporetin edhe hekurin. Kaka, kaka.